nga Vlorë, me figurën e Vlorës. Djalo! Mirë më gjesë, djalo, të nga Vlorës. Si u këti që andaj mirë? Po mirë, mirë, jam e këtë modi pak që gri këtë të herët vetë. Ishte pas të zjarë të këngëtarit i cili do të performonte atë natë. Mirë, kjo, për në momentin që sta po ka dalë këngëtari, nuk është ka shpijuar me spejuarin e saj, po më të thënë. Por, i ka thënë spejuarit që shko se unë po shkoj të vëndi, si pas shenjave, duke ishte zhurëm, nuk i kjo, ka vëndi. Do është kontë të bënde foto me këngëtari, da pisë të skena që të bënde foto. Por, në fakt, i spejuari e ka ndjek në ambas, ta vashta vaz dhe e ka parë duke u përshafuar, një djalë tjetër, po të uaj si nga një shok, dhe ta temi. Ka qënë shok? Po shok. E i ka dhuruar dhe një putin së shqirore, dhe ta temi, por e pra është se në shdo koncert, pa që i kësër nuk të tjetër. Nuk bëjt lapë? Nuk e di, nuk shikon. Po përveç tyre këtë pastur edhe me zjarë, do më thënë me zjarë. Jo, edhe me zjarë, dhe? Po, të kemi qenë shumë të ngarkuar, por është që ja kemi dalë. Në vazhdojnë akoma vatra të vogla zjarri, për shkatë janë të përpavushë, më të kemi kaluar gjithë ato, por ne kemi... Do e bëjmë një hotel dhe ne më burë, së buqa me ti. Po të bëjmë, e bëjmë pa vashtë të vashtë. A vashtë të vashtë, që më skuptohet, të drejtë. Po në fakt të zjarët ne kemi ndarë në tre kategori, që kanë të përdimshmet, apo padashtë le ta themi, e treta është proshërore. Zjarë proshërore? Po, si proshërore, në fakt, po, para disa ditësh të erën zjarë, në një zonë të Vlorës, dhe e bukra ishte kështë në moment kështë kuar zjarëtistja, kështë e zjarë në kontrol, kështë në gati në shpërë, kështë vade policia për të marrë atë verifikimin e tyre, do më thëmë kështë ka vënë zjarë dhe tjetër, dhe za 20-36 vjetave shpërgjitë është të toha ku ishte vënë zjarë, ishte e zotëris tjetër, ku a da i ishte aty, do më të presen. Mirë po, përpëmend ishte a i nuk ishte qak ma të i vendosë të zjarë, dhe kërë i tëtë se kështë e gjithë në zi, a kështë vendosur zotëria. Qatë bëjë, e qartë. Mi ma figur, të lumë shinduar të në mahnitë me ndajme nga Vlora, suksese në jetë.